Disa prej segmenteve kryesore që lidhin Bashkinë e Shijakut me njësitë administrative janë në gjendje të amortizuar. Mungesa e investimeve për rikualifikimin e tyre ka qenë shpeshherë përgjithë këtyre viteve objekt i protestave të banorëve të këtyre zonave. Problematika pranohet edhe nga kryetari i ri Bashkisë së Shijakut, Elton Arbana. Shikoj si problem kryesor më tjetë problemet e disa rrugëve kryesore, siç është problemi i rrugës Katër Rrugët Xhapzotaj, Katër Rrugët Pjesë, Katër Rrugët Sukës, por edhe Katër Rrugët Shijak, që është nyja kryesore e qytetit të Shijakut. Kufizimin e lëvizjeve banorëve dhe dëmtimi automjeteve për shkak të mungesës së infrastrukturës po penalizon prej vitesh këta taksapagues. Drejtuesi i Bashkisë Shijak siguron se problematika e këtyre akseve rrugore do të marrë zgjidhje gjatë kësaj periudhe. Për Adrianet, ai shpreh se ka përfunduar projekti për riabilitimin e nyjes kryesore të qytetit, Katër Rrugët Shijak. Me që ju i përmendët, do të marrin zgjidhje gjatë këtij katërvjetari? Absolutisht po. Të paktën rruga Katër Rrugët Xhapzotaj është në investim e sipër, janë bërë projekte dhe pritet vetëm financimi. Gjatë muajit prill, ndërmarrja e ucjelljes kanalizimeve Durrës ka kryer punime për rikonstruksionin e rrjetit të kanalizimeve në aksin rrugor, i cili lidh Bashkinë Durrës me atë të Shijakut. Pas përfundimit, pritej ndërhyrja për riabilitimin dhe asfaltimin e këtij segmenti nga Autoriteti Rrugor Shqiptar, që deri më sot, për fat të keq, nuk ka ndodhur.